dhe tje shenja e dashit dhe mirë se vini parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Tani, e dini që na ndihmoni dhe na mbështesni duke bërë like, follow, share të postimeve që bëjmë. Gjithashtu, përfitoni nga fakti që na gjeni dhe në YouTube dhe aty keni më të zgjeruara parashikimet mbi muajin dhe aspektet e tjera planetare brenda muajit. Bëni subscribe, orientoni dhe personat të tjerë, na ndihmoni kështu. Dhe për të rezervuar takimet tuaja në privat, shumë mund të na shkruani tek linku që keni në bio. Këto parashikime gjithsesi personale nuk janë, ndaj dhe mos i merrni personale çdo gjë nëse nuk e shikoni se jeni të realizuar pra. Atëherë si nis dita nesër tani. Për pjesën më të madhe prej jush nis me ato ndjesitë e pendesës, domethënë nuk e di pse do të ndiheni të paralizuar ose për një çështje në cilën jeni pozicionuar pak kohë më përpara, do ndjeni se nuk ju eci siç deshët ose ndryshe mund të kishit bërë gjërat. Pra, mbart një farë pendese, si ta thuash, kjo dita e nesërme për ju, ndoshta nuk keni hedhur hapin e rëndësishëm në ato çaste që duhet ta bënit. Sido që të jetë, është ditë e tillë, domethënë ku në pjesën më të madhe të saj do të ndjeni se diçka nuk u realizua ose diçka nuk u realizua sepse ju nuk u pozicionuat siç duhet të pozicionohesh dhe për këtë do të bëheni pishmën. Pra, është ditë pishmëllëkus ta thuash. Kjo dita e hënë për ju. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë, punë e madhe, çfarë nuk u realizua, ditën e hënë, ditën e martë, po filloni të formoni një të ardhme të re. Pra, vendosni objektiva për sa i përket të ardhmes, punoni fort për të realizuar këto objektiva, me sa duke dita e martë ju favorizon për të parë, si ta thuash, realizime të bukura. Nuk po flas vetëm brenda vetëm për çështje të vogla praktike brenda ditës së martë, po flas për objektiva të rëndësishme që vendosen dhe që kanë lidhje me të ardhmen, okay? Do me thënë janë me të vërtet gjëra të rëndësishme këto dhe me sa duket i kanë bazat, ndaj dhe vazhdoni dhe mos u stepni. Kur do i shikoni këto realizime, besoni brenda 2024-s, keni për të parë dhe sidomos aty nga muajt edhe të pranverës, por edhe të verës, domethënë nga qershori, do shikoni me të vërtet gjëra të mëdha të realizuara dhe në botën e karrierës, dhe përsa i përket karrierës, po dhe përsa i përket financave. Po që nis çdo gjë nga një bisedë që mund ta keni ditën e martë, nga një vendim që e merri ditën e martë, çfarëdo gjë që nis ditën e martë, ju çon në këto lloj gjërash, domethënë. Përsa i përket ditës së mërkurë, qëndroni afër çdo personi që ka nevojë për ju, ose si ta thuash, edhe ju mund të kërkoni nga të tjerë të kujdesen për ju. Pra, është një ditë e ndërsjellët. Komunikimi me fjalë të bukura, me të qëndruar afër personave që ka nevojë për ju, po dhe të tjerë duket se ju qëndrojnë juve nëse keni nevojë për ta. Pra, është një ditë mirësie e ndërsjellët, dhe nga ana juaj kundrejt të tjerëve, po dhe nga të tjerët kundrejt jush. Pra, është ditë dhe mësurie, është ditë afrimiteti, është ditë ku tregoni se jeni të pranishëm për të tjerët dhe duke u qëndruar të tjerëve afër, besoni përfitoni dhe vetë, kuptoni se kush jeni si individ, çfarë force keni, çfarë potenciali keni. Dhe gjeni ato, sa thuash, lidhjet përsëri me veten tuaj, ju që i keni humbur. Pra, dita e mërkurë favorizohet për gjëra të tilla, dita e enjte, këtu mund të kemi një rikthim, një ribashkim, një rivendosje në kushte të reja të një lidhje ose një marrëdhënie e cila mund të ishte lëkundur pak kohë më përpara, dhe nëse kjo gjë ndodh ditën e enjte, atëherë keni parasysh se kjo gjë që po rikrijohet midis juve të dyve nuk ka për të prishur kurrë më. Njëta gjë vlen nëse këtu po flasim për jo një marrëdhënie në çift me sezon, por për një marrëdhënie vllazërie për shembull, ose si ta thuash edhe në çfarëdo gjë që mund të ketë me një person me cilin keni bashkëpunuar dhe e quani shumë të rëndësishëm për një koleg ose një ortak, okay? Gjëra të tilla pra sjell dita e enjte, dita e premte. Dita e premte, po shumë mirë, siç nis dita e enjte, ashtu vazhdon dhe dita e premte. Ju fola për një ortakëri ditën e enjte, nëse nuk po flasim për një person që kthehet nga e kaluara, atëre kushtet e reja të bashkëpunimit kanë për të çuar në shumë fitime të mëdha, dhe nëse po flasim për një person që kthehet nga e kaluara, kthehet që të finalizoni gjërat më në fund, domethënë që ta bëni serioze
këtë marrëdhënien tuaj për mos u ndarë më, ju thash unë, të njëjtën, e shikoni këtë gjë të premten. Keni gjithashtu mundësinë që të shlyeni borxhe ditën e premte, të nënshkruani një kontratë të re, nëse është e mundur dhe mund të jetë e mundur kjo gjë. Pra, dita e premte është ditë me rëndësi shumë të mëdha, është një ditë përgjegjësie e madhe, por që sjell dhe shumë fitim ose shumë gëzim për përgjegjësitë dhe për, të thuash, angazhimet që ndërmeni ose vendosit të ndërmeni prej këteje në vazhdim. Shumë e bukur dita e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë në shumë mendime, pra të tërhequr më tepër çik nga bota jashtme, dhe tashës janë parashikime të personale, janë të përgjithshme, mund ta gjeni veten në momente të ndryshme të kësaj jave, secili prej jush, por dita e shtunë kërkon një farë postimi nga bota e jashtme. Do me thënë, keni nevojë çik të qëndroni vetëm, keni nevojë pak të vendosni ato vendimet ose mendimet tuaja në një radhë të caktuar, të analizoni pak çfarë ndodhi brenda kësaj jave dhe të bindeni se keni bërë gjën e dur. Okej, do me thënë pak të tërhequr do jeni nga bota e jashtme ditën e shtunë, dhe ditën e diel ndryshimi është pjesë e jetës tuaj, nuk ka më kthim pas, për çfarë do vendimi që do të merrni brenda kësaj jave, qoftë në lidhje me karrierën apo me një person që po e lejoni të bëhet pjesë e jetës tuaj përsëri, duket se, sikur se ju thash, është një ndryshim i cili nuk lejon më përkthim e pas, do kurajo për ta vazhduar përpara, do kurajo, do vendimarrje të rëndësishme, sigurisht është një vendimarrje e rëndësishme, por do edhe një pozicionim që nuk lejon më për po dale se nuk e mendova mirë. Do me thënë, janë ndryshime këto që vinë jetën tuaj, të cilat janë të paevitueshme, po mbartin një farë frike brenda vetes së tyre, por që kanë dhe shumë sukses. Përshëndetje, shenjë dashur dhe e bukur e demit, mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Like, follow, share, na ndiqni në kanalin tonë YouTube, subscribe, shikoni se çfarë ju ofron akoma muaj, do vazhdojmë me parashikimet të tjera, se bëhet fjalë aktivizoni zilen aty, dhe po dhe mund të orientoni dhe personat të tjerë kundrejt kanalit tonë, sigurisht, na ndihmoni në këtë mënyrë, ju falenderojmë në vija të përgjithshme, shumë i na bëhet të gjithëve. Dhe mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme, as pak personale, dhe nëse kërkoni lexime të detajuara personale, atëherë dini shumë mirë na shkruani tek linku që keni në bio, aty pastaj gjeni çdo gjë të mundur. Është postuar, nuk është postuar, por në serit keni mundësinë në këtë sa thuash mundësi të re që TikToku ofron, të gjeni parashikimin e vitit për shenjën tuaj. Sigurisht që vjen kundrejt një pagese, por që është simbolike. Të gjithë ju që mund të jeni të interesuar, shkoni te serit, gjeni shenjën tuaj dhe normalisht e blini atë. Shumë, është pagesë shumë e vogël, përfitoni madje sepse nuk do zgjasë shumë gjatë kjo gjë. Atëre, po, vazhdojmë me parashikimin e javës për shenjën tuaj. Atëre, e hëna nis me energji femërore që nuk është i tjetër vetë se quhet energjia pasive sepse është frymëzimi. Atë nuk e di se çfarë frymëzimi ore njerëz do të keni ditën e hënë, por që kushtojini shumë rëndësi sepse është një frymëzim i cili do ju ndihmojë të realizoni një objektiv shumë të madh pak më vonë. Pra, mund të keni një shkëndit të tipit si të shtoj të ardhurat, do ta shikoni se si kjo gjë do përkthehet në qershor, ose mund të luftoni gjatë gjithë vitit, po ta shikoni xhepin tuaj të fryhet gjithnjë më shumë aty nga qershori në vazhdim, sido që jetë thash, kushtojini shumë rëndësi ditën e hënë intuitës tuaj, frymëzimi që do t'ju krijohet ditën e hënë në lidhje me një punë, me një objektiv, me një çfarëdo gjë qoftë ajo gjë që doni të realizoni, realizohet, okay? Realizohet shumë bukur. Kështu që mos e anashkaloni ditën e hënë, është një ditë që vjen me frymëzime shumë të mëdha. Vërtet që nuk është momenti për të konkretizuar një objektiv që keni apo një ëndër që doni ta shikoni të realizuar, nuk është ky momenti, por sot jetë mund të akoma të punoni për të përgatitur rrugën për diçka të madhe, shumë të madhe që vjen më vonë. Përsa i përket ditës së martë, dini shumë mirë se sa vleni, e dini shumë mirë vlerën tuaj, mbase ndoshta nuk ju është ditur vlera juaj deri më tani, por kjo gjë nuk do të thotë se nuk ju njihet pak më vonë. Kështu që sido që të jetë ditën e martë, shkoj që keni ato kërkesat tuaja dhe pritshmëritë tuaja, sidomos përsa i përket ambientit të punës, dhe nëse po prisni një shpërblim që nuk vjen, për shembull, nesër do ta bëni shumë të qartë këtë gjë, që shikoj se unë vlej më shumë, meritoj më shumë, prisja më shumë, nëse nuk vjen, edhe mund të merrni vendime, po që do thosha mos u nxitoni,
Ama po, edhe këtë gjë shikoj, domethënë që do pozicionojnë, do thoni, unë vlej më shumë, nuk meritoj kaq, edhe pres të vlerësojmë për atë çka meritoj. Dhe kjo gjë ju do jetë prezente në ditën e martë, edhe në çështje karriere, po dhe në çështje personale. Domethënë do qëndroni për veten tuaj aty dhe do thoni, ej, pa dalë një çik se sikur si kemi bërë mirë llogarit. Këto gjëra ju presin domethënë. Ama do i thosha mos e merrni këtë gjë me debat ose me acarim ose me qetësisht nëse mundeni dhe butësisht. Për sa i përket ditës së mërkur, tash merrni këto gjëra butësisht dhe qetësisht, si kundër të jenë në marrëdhëniet tuaja në çift, ashtu edhe si kundër mund të jenë në çështje karriere, sepse do të dashe pa dashe do të krijoni pa kënaqësi, do të krijojnë debate, do krijojnë që ditën e martë po mund të shpërthejnë ditën e mërkur dhe do krijohet një farë disbalanci ose një farë disbalanci në jetën tuaj, çorientimi në jetën tuaj, çorientimi dhe në karrierën tuaj, nëse kjo gjë krijohet midis jush dhe eprorit tuaj apo eprorëve tuaj apo një personi shumë të rëndësishëm në jetën tuaj personale. Pra, kujdes se çfarë do nisni ditën e martë, sepse do të intensifikoj ditën e mërkurit, do pëlcas një debat, sido që tjetë do të kryoj situata të tilla. Për sa i përket ditës së enjte, shiko, ndjeni shumë e vetbesim, që është e vërteta, pavarësisht këtyre gjërave që mund të lindin si pak kënaqësi dhe të drejtë keni, nuk juve do të faj, keni të drejtë, sepse kështu është kur të marrin pasaj si të mishën, ju çuditërisë se si, edhe sikur të humbisni punën tuaj ditën e mërkur apo të humbisni një person nga jeta juaj, do ndjeni se tani sapo ka filluar diçka edhe më e madhe akoma. Do me thënë, çuditërisë si nuk do ndjeni fare të penduar, ose nuk do ndjeni fare keqardhje për atë gjë që mund të humbisni. Përkundrazi, do të ndjeni se më mirë bët që u larguat apo u krijua kjo situatë, sepse ju meritoni më tepër dhe do punoni gjithnjë dhe më fort që ato gjëra që mendoni se i meritoni të shikoni të realizuara aty nga vera. Dhe gjeni se çfarë, edhe për nga aspekti astrologjik favorizoheni për ta pasur këtë gjë ashtu sikurse ju e kërkoni. Por që këto gjëra vjen re ditën e enjte, sikurse tash janë më tepër psikologjike fillimisht dhe mendime të tipit po unë jam ky, po unë do ja dal, nuk ka rëndësi se çfarë ndodhi dhe do ja dilni vërtet. Për sa i përket ditës së premte, këtu shiko, nga njëra anë vërtet ditën e enjte niseni me premtimin e madh vetes tuaj se do ja dilni shumë mirë edhe pa që nevoja të keni këta persona në jetën tuaj, por rreziku është aty ditën e premte, çfarëdo gjë që akoma do të largohet nga jeta juaj dhe që nuk ju bën mirë, largohet një herë për gjithmonë. Kështu që nëse vjen një fund përfundimtar, nuk vjen ditën e enjte, po vjen ditën e premte. As ditën e mërkur nuk vjen, as ditën e enjte, po vjen ditën e premte dhe kjo gjë do vi sa thuash pa pritur. Do me thënë, do e ndjeni, nuk është se nuk do e ndjeni, do e keni parandjer këtë gjë, por që prerë bëhet ditën e premte. Unë do i thosha vetëm kaq, kujdes, këto janë të pa evitueshme, sido që të jetë, nuk është se keni ju në dorë. Vinë si rezultate diçka që ka nisur që më përpara, ju thash brenda javës, por që tjetër kujdes, do me thënë që duhet të keni ditën e premte, janë humbjet ekonomiko-financiare, nuk investojmë, do me thënë të premten, mundohemi ta mbajmë dorën pak të shtrënguar, pavarësisht se janë festa, dhe presim çdo gjë që fati na sjell, mbase nuk do jetë diçka e këndshme, por që edhe nuk është diçka e papritur për ju. Sado që mund të vi kështu në tip rufe në jetën tuaj, si vendim, do thoni, okay, e prisja, punë e madhe, nuk do e merrni dhe me aq shumë katastrofë, domethënë, siç duket. Përsa i përket ditës së shtunë, kur them mos do e merrni, do e merrni se ja që ditën e shtunë do dilni, do argëtoni, do kënaqeni me shoqërinë tuaj, me miqtë tuaj, dhe do thoni as ma ndjen fare, as që dua t'ja di, punë e madhe, shumë mirë do ja dal. Domethënë dita e shtunë është ditë qejfi, me pak fjalë. Dita e diel, dorëzojeni fatit tuaj, e lini çdo gjë të rrjedhi në rrjedhën e vet, me besimin e plotë se çdo gjë ka për të shkuar mirë. Domethënë, po është një javë intensive kjo, po sjell shumë ndryshime në jetën tuaj dhe kërkon përshtatje të kushteve të reja që do të krijohen, por që edhe ju nuk po e merrni me zemër të ngrirë si tonë asaj, përkundrazi, çfarë të rrjedhi le të rrjedhi, thoni edhe ju, edhe shumë çdo gjë ka për të shkuar mirë fundja. Përshëndetje shenjë binjakëve dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Nuk harroni të bëni like, follow, share, këtu ku jemi në TikTok, nuk harroni për të mirën tuaj, është na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, na gjeni dhe atje fundja. Mund të bëni subscribe, më aktivizoni zilen,
orientoni dhe persona të tjerë, pse jo, ka një mori të gjerë informacione që mund të merrni në atë kanal, për muajin dhe jo vetëm. Dhe gjithashtu duhet t'ju them se te kjo mundësia e re që TikTok po na krijon përmes serive, gjeni parashikimin e vitit për shenjën tuaj. Janë bërë, një blerje është bërë për shenjën tuaj, jeni shenja e parë që kryeson në blerje. Është fare simbolike, domethënë, është simbolik çmimi, nuk ju kushton ndonjë gjë akoma, kështu që përfitoni, ju lutem shumë. Sa më shpejt jetë e mundur, bliheni dhe dëgjojeni se çfarë viti 2024 ka rezervuar për shenjën tuaj. Këto nuk janë parashikime të përgjithshme të personale që po bëjmë këtu, janë të përgjithshme. Për parashikime personale mund të më shkruani tek linku që keni në bio. Java, o njerëz, si do jetë dhe si do jetë dita e nesërme, krijoni dhe dashuroni nesër, sepse sido që tjetë ju del për mirë. Domethënë, dita e nesërme është një ditë shkujdesjeje, edhe besoj merr që nga dita sot hëna në shenjën tuaj edhe sot, besoj edhe nesër, jo besoj po dhe nesër, kështu që vendosni qëllime të reja, vendosni objektiva të reja, krijoni diçka të re, si një ide ose si edhe diçka konkrete, dhe ajo çka është më e rëndësishme nesër është që çdo gjë ta bëni për të mirën tuaj. Domethënë, pjesa më e madhe prej jush do të ndjeni se keni nevojë të doni veten, të qëndroni afër vetes. Dhe këtë gjë do bëni pra, do qëndroni gjithnjë më afër vetes tuaj dhe do ndjeni të dashuruar me veten nesër. Dhe kjo gjë do ju lindi mendime të tjera për të ardhmen, shpresa më shumë për të ardhmen dhe po do krijoni diçka të re, doni apo s'doni ju. Domethënë do ju lindi kjo ide dhe do ecni brenda kësaj ideje. Përsa i përket ditës së martë, jeta është faza, është me cikle, është me ndryshime dhe sa thua ju jeni pjesë e ndryshimit, por me sa duket nesër përfundon një periudhë e gjatë ndryshimesh dhe vështirësish dhe tendencash të tilla në jetën tuaj. Nesër shikoni produktin final të atyre trazirave që kanë ndodhur në jetën tuaj, të atyre transformimeve që kanë ndodhur në jetën tuaj, të personave që u larguan, çfarë lan pas e gjëra të tilla. Pra nesër mbyllni një cikël shumë të rëndësishëm ndryshimesh në jetën tuaj dhe sa thuash testoni produktin që rezulton pas këtyre ndryshimeve të mëdha. Pra mbyllet një cikël dhe nis një cikël i ri, pikërisht ditën e martë për ju. Përsa i përket ditës së mërkurë, jeni pak vulnerabël, domethënë kur dalim nga cikle të tilla të mëdha dhe përmbushja e cikleve të tilla, domethënë janë cikle jete, sido që të jetë, i bie që ai cikël për të cilin po flasim ka të paktën 13 vite që po ju sillet vërdall dhe e mbylli pikërisht ditën e martë. Dhe përsa i përket ditës së mërkurë do doni të qetësoheni pak, ende po e ndjeni se nuk, domethënë ende ndjeni atë ndjesinë ose përshtypjen se pse vërtet përfundoi, pse vërtet mbaroi, pse vërtet ja dola, jeni pak vulnerabël, domethënë dikush edhe mund t'ju dojë t'ju bëj keq në këtë fazë dhe mund të përfitojë nga ju, por që pavarësisht vulnerabilitetit tuaj, fakti që jeni kaq të pambrojtur nesër, kështu të mërkurën, nuk ka do të bëj askush asgjë sepse jeni të mbrojtur në këtë fazën tuaj të rikuperimit, si ta thuash. Akoma, sido që të jetë ama, nëse ditën e mërkurë duhet të pozicionoheni për gjëra të rëndësishme dhe nuk ndiheni gati për ta bërë, mos e bëni, nuk jeni të detyruar, por dhe në qoftë se jeni të detyruar, atëherë përsëri keni një farë mbrojtjeje dhe nuk ju del për keq. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte ja ku jeni vetë ju, nuk e din nëse ju lit puna me ndonjë shenjë të peshores, apo të ujorit, apo një shenjë tjetër binjak siç jeni dhe ju vetë, por që sido që të jetë është ai momenti ku në lidhje me persona të tillë që përkasin këtyre shenjave, ndryshoni mendim dhe ktheni mendje, do të thënë ndryshe ndoshta mund të keni menduar më përpara për këtë dhe ndryshe do të mendoni prej këtej në vazhdim, gjithmonë në varësi të ngjarjeve që do të rrjedhin. Dhe ndoshta brenda kësaj dite, po dhe ditëve që paraprin ditën e enjte, pra, sikurse po them, dhe në qoftë se nuk është se ju lit puna me shenja të tilla, shumë mirë mund të keni ascendenti në shenjën e binjakëve, ose mund të keni edhe vetë Merkurin në shenjën e binjakëve, ose në shenja të tilla si këto. Dhe çfarë tregon kjo? Tregon që për situata që përkas të kaluarës, për persona që përkasin së kaluarës dhe se si puna ju ka lidhur me këta, duket se po ndryshoni mendim dhe do i shikoni gjërat ndryshe nga një tjetër lloj këndvështrimi, duke vendosur objektiva të reja në lidhje me këta persona ose situata. Përsa i përket tani ditës së premte, ditën e premte jemi ende brenda vjeshtës, pra periudhës së vjeshtës derisa të mbarojë dhjetori, dhe
akoma të thuash jeni duke planifikuar hapat tuaja ose suksesin tuaj, i cili mbase ndoshta jo i gjithi mund të shifet i realizuar brenda këtij viti, por që mund të shtrihet edhe në vitin që vjen. Dhe nëse këtu puna ju lidh me shenja si demi, vigjëresha dhe britsjapi, atëherë janë pikërisht to shenjat të cilat do ju mbështesin më tepër që të shikoni një ëndër tuaj të realizuar dhe ndoshta pak brenda këtij viti, por sidomos vitit të ardhshëm, ose nëse keni ascendent në këto shenja, atëherë vlen po e njëjta gjë. Pra, ëndrat tuaja e kanë shtrirjen e tyre të realizimit dhe brenda këtij viti, brenda këtij muaji, edhe vitit që vjen sidomos. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë, si të thuash, jeni akoma me dyshime. Do me thënë, është javë e rëndësishme, shumë dyshime vjen në jetën tuaj, shumë mendime ndryshoni dhe ju, dhe këtë vështrime për persona e situata që deri më sot kanë qëndruar, apo duhet të largohen nga jeta juaj, apo jeni me dyshime për ta, dhe këtë gjë shikoni pikërisht ditën e shtunë. Pra ditën e shtunë jeni shikoni dhe njerë këto gjëra, dhe nëse nuk keni të qartë për disa persona apo situata që u lidhin me persona të caktuar, sidomos peshore, binjak dhe ujor, do të rireflektoni mbi këto gjëra. Përsa i përket pastaj ditës së diel, toksiciteti ka mbaruar. Ktu ju thash, mbyllet një cikël shumë i rëndësishëm në jetën tuaj, një cikël 13 vjeçar që ju ka lidhur fort me toksicitetin, me dhimbjen, me vuajtjet e merat, dhe mbyllet kjo gjë pikërisht ditën e diel, dhe duket se ja hodhët tek kësaj here. Përshëndetje shenjë Gafores dhe Mishevin në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Like, follow, share. Mos harroni kanalin tonë YouTube për një subscribe, aktivizoni zilen dhe atje, orientoni dhe personat të tjerë, rritemi dhe fuqizohemi dhe jemi dhe më produktiv, dhe kjo gjë është fal jush, ndaj dhe ju falenderojmë, po që po mos harroni ti zhvilloni këto hapa, dhe gjithashtu të ju them se në tek serit këtu në TikTok, një shërbim të ri që na ka mundësuar TikToku, arrini të gjeni parashikimin e vitit për shenjën tuaj, dhe mund të bëni blerjen e vitit, do me thënë, për shenjën tuaj, që vjen kundrejt një pagese tepër simbolike, shumë pak, dhe nuk do zgjasë shumë si ofertë, ndaj edhe mundoni të shfrytëzoni mundësinë që keni tani, dhe gjithashtu nuk harrojmë që këto janë parashikime totalisht të përgjithshme, nuk janë as pak personale, por parashikime personale, dini shumë mirë, më shkruani tek linku që kemi në bio. Dhe të shohim se çfarë dita e hënë, si nis dita e hënë, me nostalgji, Gafore jeni ju, nostalgji keni për të kaluarën, për persona me cilët keni jetuar një kohë të gjatë, ndoshta dhe keni vuajtur me ta, ndoshta dhe ju kanë bërë ata të vuani, por që çdo që jetë, jo çdo gjë ka qenë e keqe apo jo. Kështu që do të ndjeni atë dëshirën të ktheheni pas në kohë, të kujtoni si ishit bashk, edhe pse dini shumë mirë që më kthim pas nuk ka. Do me thënë, ditë nostalgjie është dita e nesërme për ju, mund të ketë të bëj me një person shumë të dashur që keni lënë që në një lidhje në çift, por shumë mund të ketë të bëj edhe me çfarëdo gjë tjetër, me familjen tuaj, ose me një pjesëtar të familjes tuaj, ose me një nuk e di, vend pune ku mund të keni qenë, shumë gjëra mund të përfshihen. Përsa i përket ditës së martë, duket sikur zgjoheni nga ëndrat dhe rilindni përsëri, domethënë lini pas edhe ju një kapitull shumë të rëndësishëm të jetës tuaj dhe vazhdoni përpara. Është momenti të vendosni objektiva të reja dhe të jepni premtimin vetes tuaj se ndryshe do i bëni gjërat prej këtej në vazhdim. Domethënë largohet dimri jetës tuaj ditën e martë dhe vjen, sa thua, ajo rilindja, ajo premtimi se erdhi pranvera dhe gjërat do të shkojnë gjithnjë edhe më mirë. Domethënë varet se çfarë do lini pas dhe varet se çfarë ju gjen përpara. Ajo gjë që nis ditën e martë, besomuni, ka për t'ju shoqëruar shumë gjatë në kohë, përfshi gjithë vitin 2024, por që nis ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë vërtet që nuk keni dëshira shumë për të dalë, për të argëtuar e për të bërë gjëra të mëdha, por që sido që të jetë për vendime që do të merrni ditën e mërkurë, pavarësisht do jenë çik të errta këto vendime që do të merrni, do të thënë do të jetë çik i errësuar gjykimi juaj, ose do të jeni çik pesimistik në vendimet që do të merrni, sido që të jetë prapë të mbrojtur jeni. Mundoni të rezistoni situatave, të rezistoni ndryshimeve dhe ka për t'ju dalë shumë mirë çdo gjë. Pra, dita e mërkurë ishte kjo, kështu tham. Okej, mos të bëjmë një gabim si herën tjetër që harruam një ca ditë, një ditë. Enjtja tani qëndroni larg kontrolli dhe ju thash, kjo tendencë nis që ditën e mërkurë, që do merrni vendime, po që nuk do të jeni tamam
të kthjellët ato vendime që do të merrni ose ato aktivitete që do të bëni ditën e mërkurë nuk do të jenë aq me dëshirë të madhe dhe të plotë, dhe po dita e njëjtë sjell edhe tendencën për t'ju kontrolluar dikush. Pra, vjen re taktika manipulimi ndaj edhe bëni kujdes ditën e njëjtë, në qoftë se duhet të poziciononi për gjëra të rëndësishme, në qoftë se keni një bisedë të rëndësishme për të bërë, në qoftë se doni të realizoni diçka të rëndësishme, okay, kështu që bëni shumë kujdes. Për sa i përket ditës së premte, po, do të merren vendime të rëndësishme, ju a thash, tani ato taktika kontrolli mund të jenë brenda marrëdhënies tuaj në çift, për një pjesë të mirë prej jush, edhe në një bashkëpunim që keni me dikë, edhe në ambientin e punës, ndaj edhe nëse do, jo nëse po që do e vini re këtë gjë, që po mundojnë të kontrollojnë apo të çojnë atje ku të tjerët duan, mund të pozicionoheni dhe ju ditën e premte duke marrë vendime të rëndësishme dhe duke i ndarë rrugët. Nuk do të jetë diçka e lehtë për të bërë, por që është e nevojshme që të mund të ecni përpara. Kështu që dita e premte kërkon të pozicionoheni dhe të merrni vendime të rëndësishme për sa i përket të ardhmes dhe që ka lidhje me situatë kontrolli, pra që dikush mundohet t'ju detyrojë të bëni gjërat si ai apo ata duan, ndërkohë që ju nuk keni as pak dakord. Edhe për gjëra të tilla duket se do të merrni dhe ju ato, do të pozicionoheni dhe ju në një farë mënyre. Martë mërkurë të premte. E shtuna tani, kaloni të shtunën me familjen tuaj, me personat të familjes tuaj, do mblidheni të gjithë bashkë, një drek, një darkë, mund të gëzoheni me një lajm që merrni nga një pjesëtar ose anëtar i familjes tuaj, mund të mirëprisni një fëmijë që vjen në jetë ditën e shtunë dhe ju jep gëzim të madh në familje, ose mund të merrni këtë lloj lajmi nga dikush për një gjë të tillë, ose mund të jeni dhe ju vetë ata të cilët po mendoni seriozisht që një lidhje tuaj ta bëni familjare dhe se ndoshta ka ardhur momenti të krijoni dhe ju familjen tuaj. Përsa i përket pastaj ditës së diel, ditën e diel jini, me sa duket do të jeni shumë mirënjohës fatit edhe çfarëdo gjë që ju ka ardhur sikurse ju e keni pritur, është ditë për të shijuar ato çka keni dhe për të qenë mirënjohës për ato çka keni, pra është momenti për thjesht për të shijuar të tashmen dhe të mirat që ju keni arritur pikërisht tani, domethënë, në këtë kohë që po flasim. Pra gëzojuni atyre gjërave që keni arritur edhe shijojini pak. Kjo është ideja ditës së diel, të jeni mirënjohës për ato çka keni. Përshëndetje shenjë Luani dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle, ku sigurisht nuk harroni bëjmë like, follow, share, na ndiqni në kanalin tonë YouTube, dëgjoni çfarë keni për të dëgjuar aty për sa i përket muajit, po dhe postimeve të tjera për lëvizje planetare dhe aspekte planetare dhe si na ndikojnë në ekonomi, në financa, si do të jetë viti 2024, merrni një ide se jeni apo jeni të favorizuar në vitin 2024 dashuri dhe në financa, e keni dhe atë lloj postimi aty. Bëni subscribe, aktivizoni zilen, orientoni dhe personat të tjerë pse jo, dhe mos harroni që këto nuk janë parashikime personale, janë të përgjithshme. Për parashikime personale shumë mund të më shkruani tek linku që keni në bio. Sido që t'jetë, dita e hënë nis me hap duart edhe merr. Do me thënë, është ditë ku mjafton të kërkoni, ose dini të kërkoni, do merrni pikërisht atë çka keni kërkuar. Pra, jeni të hapur mundësive, jeni të hapur ndaj fatit, jeni thjesht të hapur ndaj çfarëdo gjë që kërkoni të merrni, sepse ju vjen ashtu sikurse e kërkoni. Pra, thjesht zgjasni dorën dhe prekeni, merreni sepse është e juaja, dita e hënë. Dita e martë, nuk keni nevojë më për drama në jetën tuaj, nuk keni më nevojë për asnjë gjë që ju ul ose statuar që bën të ndjeni keq. Kuptoni se ku realizojeni dhe ku nuk realizojeni, dhe për aty ku nuk realizojeni mbani distancën tuaj. Do me thënë, është ai momenti ku bëni ato seleksionimet tuaja të rëndësishme ditën e martë, dhe çfarëdo gjë ju shërben e mbani afër vetes, dhe çfarëdo gjë që nuk ju duhet më, distancoheni prej asaj gjëje, qoftë situatë apo person, dhe as ta thuash kështu do të jetë prej këteje në vazhdim, do me thënë. Është momenti të qetësoheni paksa, ose të merrni pak kohë pushim, ose të pushoni paksa në lidhje me persona dhe situata. Dita e martë. Ditën e mërkurë ende do të ndjeni se e kaluara nuk ka kaluar plotësisht. Shumë prej jush do të ndjen ende të pushtuar nga e kaluara, ende se janë akoma në ndikimin e së kaluarës, ende do të ndjen mungesën e një personi nga e kaluara në jetën e tyre. Pra është një dita e mërkurë që të vuani ose për shkak të humbjeve që keni pas në të kaluarën, qoftë kjo person apo ekonomi, financa, situatë, pra,
ose pastaj për mundësitë që keni humbur, domethënë, që mund të kesh shfrytëzuar, por nuk i shfrytëzuat siç duaj. Për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte është ditë alkimie. Çfarë thot alkimia tani? Do të thotë përdor çdo lloj elementi të mundshëm, çfarëdo lloj ndjesie të mundshme që kam, çfarëdo lloj mesazhi të mundshëm që mund ta marr nga çdo burim i mundshëm, pra jeni perceptiv, jeni të hapur ndaj çdo lloj reflektimi të ambientit që ju rrethon dhe jo vetëm, pra jo vetëm të asaj çka shikoni, por të asaj që nuk shikoni, për me thënë kundrejt ëndrave, perceptimeve, ndjesive, dhe ato ju orientojnë për sa i përket të ardhmes, ato ju ndihmojnë të merrni vendime të rëndësishme ose ju mbrojnë nga rreziqe të mundshme ditën e njëjtë. Për sa i përket ditës së premte, ju hapen syt. Dhe për çfarëdo lloj gjë që duhet ta shikoni për atë çka është, ashtu edhe keni për ta parë. Pra, është ajo dita që do të keni kthjellësi mendore, qartësi mendore, do i merrni vendimet me këmbë në tokë, nuk do të jeni të nxituar, kështu që për gjëra shumë të rëndësishme, kontrata, biseda, bashkëpunime, nëse mund të flasim për bashkëpunime ditën e çfarë të ishte kjo e hënë martë më kurrë të premte. Pra, gjërat e rëndësishme, shumë të rëndësishme, lërini për ditën e premte, sepse do të jeni mjaft të kthjellët për të marrë vendimet ashtu sikurse duhet ose për të pozicionuar ashtu sikurse duhet. Për sa i përket ditës së shtunë, duket se duhet të dilni nga komfort zona juaj edhe ju, duhet ta sfidoni veten. Fakti që ndjeni rehat diku nuk do të thotë që është dhe gjëja më mirë për ju, domethënë jeni në një vend pune që ndjeni rehat por nuk paguheni shumë. Tani çfarë do bëni? Ndërkohë që shpenzimet shtohen, ndërkohë që jeta vështirësohet, atëherë do detyroheni ta lini këtë gjë për diçka tjetër që me të vërtet sjell sfidë me vete, sepse mund të jetë diçka që nëse keni provuar, marr përgjegjësi më të mëdha, sfidat janë më të larta, por çfarë ndodh? Edhe paguheni më shumë, por edhe mësoni. Do me thënë, duke qëndruar aty në ujëra të cekta, nuk do të thotë që shkoni gjikundi, por duke e testuar veten tuaj ose duke sfiduar veten tuaj në gjëra që nuk i dini, fillojeni edhe më shumë. Dhe këtë gjë do e shikoni më tepër ditën e shtunë. Për sa i përket ditës së diel, bëhuni gati për atë çka po mbillni tani dhe që do ta shikoni të lulëzuar shumë bukur jetën tuaj në pranverë. Çfarëdo lloj gjë qoftë ajo. Përshëndetje shenjë Vigjëreshës dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Sigurisht që nuk harroni të bëni like, follow, share, sigurisht na ndiqni në kanalin tonë YouTube, ku bëni subscribe, aktivizoni zilën dhe orientoni dhe personat të tjerë të na ndjekin po ashtu. Nuk harroni që këto janë parashikime të përgjithshme, as pak personale. Për parashikime personale sigurisht na shkruani tek linku që keni në bio. Tani e hëna, ju që jeni në çift, besomëni, nuk e se çfarë frymëzimi do ju dali, nuk e se çfarë kimie do të rilidhet apo do të rikrijohet, do që të jetë pjesa më e madhe prej jush do doni të kaloni vetëm me partnerin ose partneren tuaj ditën e hënë, por edhe ju që tani kohët e fundit jeni në një lidhje të re, duket se pasioni merr e jep. Domethënë është ditë pasioni, dita e hënë për ju dhe shfrytëzojeni si të jetë e tillë. Domethënë thjesht e dini shumë se çfarë do të thotë apo jo. Kështu që edhe kështu do kaloj dita e nesërme për ju. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë duket se ju realizohet një dëshirë shumë e madhe, qoftë në aspektin profesional, për sa i përket karrierës, qoftë për sa i përket financave, qoftë për sa i përket statusit, qoftë për sa i përket çfarëdo lloj gjë pra që kërkoni të realizoni si ëndër ose keni dashur ta realizoni si ëndër, duket se realizohet pikërisht ditën e martë, ose dita e martë është ajo ditë në të cilën mund të shprehni një dëshirë dhe ajo të kthehet në realitet. Pra, është realizimi i ëndrave tuaj ose i dëshirave tuaja dita e martë për ju. Për sa i përket ditës së mërkurë, këtu duket se ktheni shumë thellë brenda vetes tuaj, përballeni me frikën tuaj më të madhe, me hijet që ju ndjekin nga pas. Pra është një ditë për te që qafet çdo lloj toksiciteti, çdo lloj bllokese, çdo lloj frike, çdo lloj pasigurie që u rit me të kaluarën dhe çfarëdo lloj gjë që është e shtrembëruar tek ju vet ose është e keqe tek ju vet. Jo vetëm mundësia që ta hiqni qafe, pra do të jetë një ditë e vështirë dita e mërkurë me shumë, si ta thuash, shumë ndjesi dhe mendime të errta, por që ju japin mundësinë të gjeni dritën, pra të largoheni nga errësira dhe të gjeni dritën. Fundja do pranoni dhe ju të meta tuaja dhe çfarë nuk shkon tek ju dhe se fajin e keni pas edhe ju në shumë momente të caktuara, por që po është pikërisht ai momenti ku ja pranoni vetes me
zë të lartë se shiko, kjo është diçka që nuk shkon tek ti dhe nuk ta kanë fajin të tjerët për shembull, por që është e jotja. Por ju pastaj që vuani nga e kaluara ose nga fëmijëria e vështirë ose nga traumat në vija të përgjithshme, është pikërisht kjo një ditë në të cilën mund të kërkoni ndihmë nga një profesionist për t'ja dalë, ose vetë mund të gjeni mënyra se si ta shpëtoni veten nga këto lloj problemesh pra që i keni me veten tuaj, ta thuash. Atëre, çfarë ishte kjo dita ime? Mos ta harrojmë. Jo, kjo ishte dita e mërkur. Atëre, përse i përket pastaj ditës së enjte, thash do përballeni me frikën dhe me pasigurinë tuaj, me hijet tuaja. Tani këtu nis kjo gjë tash ditën e mërkur, ditën e enjte dikush ose vjen ju kërkon falje sepse ju ka bërë diçka dhe varësisht do pozicionoheni ju dhe mund ta falni, por nëse jeni ju që keni gabuar, atëherë jeni ju pikërisht ata që do kërkoni edhe falje dhe do ju falin, domethënë. Është ditë ku kërkojmë dhe marrim falje, si ta thua, është dita e enjte, qoftë të jeni ju ata që kanë gabuar, qoftë janë të tjerë që duan kërkojnë faljen tuaj. Pra, e tillë ditë është dita e enjte. Përsa i përket ditës së premte, vjen diçka dhe vjen e papritur, nuk ka për të qenë e bukur, domethënë, nuk e di çfarë lajmi do të merrni, por që u nxjerr nga reatia juaj, nuk e di se çfarë lajmi do të merrni, por që ndryshon komplet çfarë keni ditur deri më sot, ose çfarë keni parë si të mirëqen deri më sot në jetën tuaj. Është një lajm i cili ju trondit, ju nxjerr jashtë parashikimeve tuaja dhe pritshmërive tuaja, mund të mos jetë një lajm, mund të jetë një situatë, por sido që të jetë është diçka e cila përcakton të ardhmen dhe duhet të keni parasysh një gjë, atje ku vetë nuk arrini dot të bëni ndryshimin, ose atje ku vetë nuk mund të merrni vendime të rëndësishme për të ardhmen tuaj, vjen pikërisht kjo gjë dhe ju detyron të shkoni tutje. Çfarë ishte kjo më dita? Po mbas ditës për Zotin, më duket se ishte dita e enjte, tham apo jo. Po, kjo ishte dita e enjte. Tani përsa i përket ditës së premte, me gjitha të gjëra që do të ndodhin, sikurse ju thash, përballeni me frikën tuaj, pasigurinë tuaj, tronditeni nga ato çka mësoni apo ju vinë si të papritura. Të gjitha këto kanë si qëllim që çojnë drejt realizimit tuaj, i cili vjen pikërisht ditën e premte, sikurse po them. Ditën e premte kuptoni që jeni gjithnjë më afër, gjithnjë një hap më afër realizimit të një objektivi të madh, drejt realizimit të objektivit dhe qëllimit të madh të jetës tuaj. Pra, gjeni qëllimin tuaj në këtë jetë ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë ndjeni të lirë, pra shumë mirë. Përsa i përket atij ndryshimit të madh që vjen në jetën tuaj, që thash ju godet trufeja, mund të jetë një marrëdhënie që merr fund, mund të jetë fakti që largoheni nga një vend pune që nuk ju shërben më, por që nuk e zgjodhët ju, pra vin papritur. Çfarëdo lloj gjë qoftë, të çon në realizime sikurse ju thash dhe në liri dhe ju përgatit për oferta të tjera, për propozime të tjera, për mundësi të tjera që mund të shfrytëzoni dhe po aq papritur sa vin situata të vështira, po aq papritur do të vinë dhe situata të mira. Pra, lajme të këqija që mund t'i merrni të trondisin mund të zvendësohen me lajme të mira që mundësinë ju japin që të keni suksese të mëdha prej këtej në vazhdim. Dita e shtunë, dita e diel, karma bën punën e vet dhe me sa duket të gjitha këto situata që do të përjetoni dhe normalisht të flasim për nodusin verior, siç ishte ajo letra aty ose lidhjen veriore të hënës, lidhjen e veriut të hënës, do të thotë që shkojmë drejt realizimit ton, por që do kalojmë një herë drejt jugut, sikurse ju thash, përballeni me frikën tuaj, përballeni me pasiguritë tuaja, dilni nga reatia juaj, atëherë do të thotë që përmbushni fatin tuaj dhe kjo gjë nuk ka për qenë diçka e lehtë, sepse pjesa më e madhe prej jush do kuptoni se vërtet e keni arritur realizimin tuaj dhe qëllimin tuaj në këtë jetë, që nuk ka qenë gjë e lehtë, por ju duhet të kaloni një herë përmes ferit pa të gjenit parajsën, pra duhet të humbisnit një diçka shumë të rëndësishme dhe të madhe, pa të kishit mundësinë të arrinit një sukses shumë të madh. Kështu që drejtësia vendoset në vend ditën e diel për ju edhe ajo çka quhet shpagim, është shpagim, por që vjen me një kosto të lartë normalisht. Përshëndetje, përshëndetje shenjë peshori, se mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Like, follow, share, dihet tashmë. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, bëni subscribe, aktivizoni zilën, informohuni rreth parashikimeve të muajit, jo vetëm në parashikimet e muajit, jeni të favorizuar 2024-ën, shikojeni atë postim dhe nuk harroni që këto janë parashikime të përgjithshme gjithmonë, dhe nëse jeni të interesuar për parashikime personale, atëherë do t'ju lutesha të më shkruani tek linku që keni në bio. Atëherë, çfarë ka rezervuar java për ju dhe si është dita e hënë, sidomos dita e hënë?
Dita e hënë nis me dhurata. Pra me sa duke do të merrni dhurata. Nesër është ditë festive, janë Krishtlindjet nesër, gëzuar Krishtlindjet haruam ta themi, si do qoftë po a them juve. Dhe po, është një ditë domethënë festash, është dhe siç është ditë festash, me sa duket juve ju pret me festime të mëdha, do të ndjeni të plotë në jetën tuaj, do të ndjeni të realizuar pjesa më e madhe prej jush. Qershia mbitorët dhe dhurata që ju presin të bukura brenda kësaj dite që edhe më tepër u intensifikojnë këto ndjesi të bollëkut, ti ta thuash. Pra, kjo është dita e nesërme për ju. Për sa i përket ditës së martë, arrini të shëroheni sidomos nga traumat e së kaluarës. Pra, ai fëmia i traumatizuar brenda vetes tuaj, ai fëmia me ato qefmbetjet apo me ato bllokesat apo me ato çfarëdo gjëra qofshin që keni vuajtur për një kohë shumë të gjatë, duket se e gjen rrugën e vet të shërimit dhe të rikuperimit, sigurisht sidomos brenda ditës së martë. Pra, ditë shërimi dhe rikuperimi. Përsa i përket ditës së mërkurë, korni sukses. Dhe çfarëdo gjë që për të cilën më sa keni punuar kaq fort, duket se arrini ta akumuloni, ta mblidhni, ta shijoni, ta përpunoni, se doni quajeni, është momenti juaj, është ai momenti ku shpërbleni për gjithë punën që keni bërë deri më sot. Pra dita e mërkurë për ju është ditë e tillë. Dita e enjte, bravo, shumë e bukur kjo javë për ju. Domethënë kjo javë me sa shikoj unë sjell rikuperim, sjell shërim, sjell rigjenerim, sjell mundësi për të marrë ato çka meritoni, për të shpërblyer, për të marrë shpërblimin e gjithçkaje për cilën jeni lodhur deri më sot. Dhe dita e enjte ka tiparin e rigjenerohem, ringjallem, ripërtërijem. Domethënë këto tipare ka plus, nuk e di se çfarë frymëzimi ju lind ditën e enjte, për më shumë fitime, për më shumë realizime, për të vendosur objektiva të reja dhe në jetën tuaj personale, dhe në jetën tuaj profesionale, ose për të rikuperuar në financa, ose për të lindur, ose për të krijuar një marrëdhënie të re, ose për t'i dhënë ndoshta pse jo mundësinë vetes për të dashuruar përsëri, ose për t'i dhënë mundësinë një lidhje e cila është ashtu duke ngordhur të rimarri veten. Pra, ditën e enjte vjetre kjo gjë. Nuk po e zgjas shumë, sepse shikoj që ka gjëra shumë të bukura dhe çfarë çdo fjalët kur janë realizimet kaq të mira dhe kaq të bukura. Për sa i përket ditës së premte, bëni kujdes sepse gjithë këtë lumturinë tuaj, gjithë këtë arritjen tuaj, faktin që po ja dilni në jetë të keni sukses dhe jo vetëm, po ja dilni të rimëkëmbeni, të qëndroni përsëri në këmbët tuaja pas një 3 vjeçari shumë të vështirë. Pas 3 vjeçari janë më shumë se 3 vite, po që marrim këto 3 vitet e fundit. Pra, në gjithë këto arritjet tuaja, suksesin tuaj që ju ndjek edhe në jetën personale, por edhe në atë profesionale, duket se të tjerët ju vëzhgojnë për keq, domethënë duket se ka armiqje aty të padeklaruar, ka persona që nuk ua duan të mirën dhe bëni kujdes me këto gjëra ditën e premte, sepse o do dalin hapur, haptazi, ose do kuptoni se ekzistojnë dhe do kuptoni gjithashtu se duhet të mbani dhe ca gjëra për veten tuaj. Domethënë mos u dilni dhe aq hapur në gjëra, domethënë që po bëni, sepse po vëzhgoheni dhe nuk po vëzhgoheni për mirë. Nëse pastaj ka vërtet gjëra të cilat duhet me sezon të mbeten larg syve të kurreshtarëve, dhe që ka lidhje me karrierën, me vendimet që duhet të merrni, me arritjet tuaja, atëherë mundoni të jeni shumë sekretiv edhe ju. Kjo është dita e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, çdo mesazh, çdo paralajmërim, çdo intuit, çfarëdo gjë që ju paralajmëron në vija të përgjithshme vjen përmes ëndrave tuaja. Kështu që keni shumë besim në atë çka ëndrat tuaja po ju tregojnë, po ju shfaqin dhe po ju kërkojnë të bëni. Pra janë paralajmëruese, do ta kuptoni të gjithë shumë mirë ditën e shtunë. Për sa i përket ditës së diel, është momenti juaj divin. Keni besim në këtë moment, ju çon drejt realizimeve shumë të mëdha. Fundja duket sikur gjithë jetën tuaj keni pritur pikërisht këtë moment që të vinte në jetën tuaj dhe ja ku erdhi. Domethënë është përmbushja e fatit tuaj, është momenti i artë, sikur të themi që e presim gjithmonë, pres momentin e artë të vi, ja ku erdhi, është gjithë juaj, ndaj edhe çfarë do arrihet këtu, çfarë do gjë mund të arrihet këtu, thjesht ç'a të them, ju lumt që arritët ta shihoni këtë ditë pra. Përshëndetje shenja krepit dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Like, follow, share, na ndiqni në kanalin tonë YouTube, bëni subscribe, aktivizoni zilen, ndiqni parashikimet e muajit që ka përfunduar akoma, mbyllet
në mënyrë spektakolare ky muaj, data 27 me atë hënë e plotë shenjën e Gafores. Tasha mirë se kundrejt ju, shikoni se çfarë sjell për shenjën tuaj. Gjithashtu kemi momentet e tjera të rëndësishme aty, postime të rëndësishme të cilat mund të shkoni dhe t'i dëgjoni. Dhe sigurisht që nuk harroni që këto parashikime këtu aktualisht nuk janë specifike, nuk janë personale, janë totalisht të përgjithshme. Do e gjeni as do gjeni veten është çështje tjetër. Për parashikime të personalizuara, shumë mirë mund të më shkruani tek linku që keni në bio. E hëna pra. E hëna, kujdes se ju a vesh syt me syze roz dhe nuk e shikoni realitetin për atë çka është. Dhe këtu mund të gaboni edhe me persona, por edhe me situata. Do të thënë varëse si do të pozicionoheni. Ndaj, nëse duhet të merrni vendime të rëndësishme ditën e hënë në lidhje me persona, në lidhje me situata, në lidhje me çfarë do gjë që po e idealizoni, atëherë bëni kujdes sepse si ta thuash shumë shpejt keni për të marrë një goxha shuplak suratit, edhe ato çka i shikoni ditën e hënë do kuptoni që nuk janë gjë tjetër veç se ngjyra roz dhe asgjë nuk është realisht ashtu sikurse është në të vërtetë. Pra, mashtrimet, gënjeshtrat, manipulimet bëjni shumë kujdes ditën e hënë dhe nëse duhet të merrni vendime të rëndësishme bëni kujdes sepse nuk do e keni gjykimin të qartë, po do e keni paksa të veshur, nuk është ditë e mirë për të marrë vendime të mëdha. Nesër, apo për të pozicionuar në biseda apo në çfarë do gjë që kërkon një farë mendimi kritik, nuk është dita e përshtatshme. Përsa i përket ditës së martë, kushtojani një personi që me të vërtetë do luajë një rol shumë të rëndësishëm ose po luan një rol shumë të rëndësishëm në jetën tuaj. Pra, shumë prej jush mund të ndjeni se keni gjetur dhe jeni me personin jetës tuaj dhe nuk e imagjinoni dot jetën tuaj pa të, sepse ua ka treguar tashmë se çfarë është për ju dhe çfarë jeni ju për të dhe është ditë që ta shijoni pikërisht të gjë që keni arritur, por ju jeni vetëm duket se vjen pikërisht kjo lloj gjëje në jetën tuaj, vjen pikërisht personi i dur. Në jetën tuaj ai personi i cili do të qëndrojë dhe gjatë, ai personi i cili do ja ndryshojë jetën e kështu me radhë, domethënë të tilla gjëra sjell dita e martë. Ose kështu të paktën interpretoni ju këto gjëra. Përsa i përket ditës së mërkur, kujdes juve që jetoni brenda egos tuaj dhe që nuk e lini egon dhe që e lini egon në sakt, t'ju udhëheqi, që do të thotë, shumë prej jush mund ta keni gjetur atë person që u thash, por shumë prej jush gjithashtu mund të kenë një ego të sëmur që nuk i lejon ta pranojnë këtë gjë. Sido që të jetë do thosha që kjo deri ditën e mërkurë të paktën, e hëna dhe mërkura nuk janë ditë të rëndësishme për të pozicionuar për gjëra të rëndësishme, për të marrë vendime të rëndësishme, për të dhënë ultimatume apo për të zgjidhur çështje, çfarë do të çështje qofshin ato, sepse nuk do jeni në lartësinë e dur për ta bërë këtë gjë dhe do gaboni me të vërtetë shumë. Dhe nëse dikush, një person, ju jep një mundësi të ecni bashkarisht me të dhe ka besim tek ju, po ju më shumë besim keni tek egoja juaj, atëherë më vjen keq, por do e humbisni atë person, do humbisni dhe mundësi të tjera shumë të mëdha fal egocentrizmit tuaj dhe kur të zgjoheni nga ëndrat do të jetë tepër vonë. Ndaj dhe bëni kujdes deri ditën e mërkurë me gjëra të tilla. Dita e enjte krijoni, domethënë kjo është e pastër ditë veprimi, dita e enjte favorizon shumë çështje pune, karriere, një iniciativë që duhet ta ndërmerrni në lidhje me çështje të tilla ose me jetën tuaj personale. Pra është momenti për të vepruar, është momenti për të hyrë në aksion, është momenti për të përdorur energjinë që keni në mënyrë që të çoni përpara çfarëdo gjë që duhet të promovuar apo shtyr për të pasur atë realizim që duhet të ketë. Pra është ditë pune, është ditë aktiviteti, është edhe aktiviteti fizik, domethënë shumë prej jush nuk e di, ndoshta do doni ta kaloni ditën në palestër ose duke bërë një aktivitet fizik ose gjëra të tilla, domethënë, por që po dita e enjte është ditë për të vepruar në përgjithësi. Dita e premte sjell një ndarje, domethënë këtu e kuptoni që atë që u thash, domethënë që bëni kujdes deri ditën e mërkurë, dita e premte sjell këtë realizim pra në jetën tuaj, e kuptoni se pavarësisht se keni pritur një afrim apo një rikuperim në një marrëdhënie në çift, përkundrazi këtu kuptoni se ka marrë fund çdo gjë. Ditën e premte pra. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë punë e madhe çfarë është për ti kur do ikë apo jo. Fundja shikon nuk është se nuk e prisnit, po e shikoni se si po shkonte situata deri diku, atëherë flini mendjen një herë mirë ditën e premte dhe ditën e shtunë ja kushtoni vetes tuaj, duke bërë diçka për veten tuaj. Shumë prej jush mund të bëni ndryshime në pamjen tuaj, shumë prej jush mund ta kaloni ditën në një spa ose në një qendër masazhi ose
duke nuk e di bërthonjt apo çfarë do gjë qoftë ajo, flokët nuk e di se çfarë. Pra, ose thjesht duke u qetësuar në melodinë e një muzike, bën një atmosfere jo me njerëz të tjerë. E keni personale këtë gjë. Pra ja kushtoni vëmendjen vetes tuaj ditën e shtunë për të marrë dhe veten dhe për të rikuperuar që nga kjo javë kaq intensive sa ka për të qenë edhe lodhshme. Dhe për sa i përket ditës së diel, nuk e di se çfarë truri juaj do ju thot, por duket sikur do keni një shkëndi frymëzimi dhe befasuese, po dhe çliruese njëkohësisht. Do me thënë, nuk e di se çfarë ju shfaqet si ide apo si pamje apo si realitet i ri në jetën tuaj dhe çfarë shpresash sjell me vete kjo gjë, por ju ndihmon që të bëni diferencën në jetën tuaj dhe të vazhdoni më tej me plane, ide dhe çfarëdo gjë që doni të realizoni pra. Përshëndetje shenjë shigjetari dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Nuk harroni të bëni like, follow, share, na ndiqni në kanalin tonë YouTube, shikoni se çfarë muaj ka akoma në rezerva për ju, po dhe ndiqni parashikimet e tjera në postimet e ndryshme që keni aty, subscribe, aktivizoni zilen, orientoni dhe personat të tjerë, na ndihmoni të rritemi, ju falenderojmë për këtë pjesë dhe nuk harroni sigurisht që këto janë parashikime totalisht të përgjithshme, as pak personale, nuk keni pse mërziteni apo i merrni si të jenë personale për ju, nuk është as pak e tillë kjo gjë dhe nëse të shironi pastaj diçka më personale, specifike, atëherë në dorë keni, më shkruani tek linku që keni në bio dhe rezervoni takimin tuaj në privat. Pra, atëherë nis dita e nesërme me humbje ose të paktën me ndjesinë se keni humbur, me ndjesinë se ju kanë përjashtuar, me ndjesinë se jeni të lodhur, të mërzitur, pra, për një lidhje që nuk eci, ose një marrëdhënie që nuk eci, për një ëndër që nuk u realizua, për një objektiv që nuk e arritët dot, apo për një vlerësim që nuk e morët kur, do të ndjeni të përhumbur, të lodhur, të pa realizuar, të shkërmoqur, si doni merreni, dita nesër, do me thënë. Kështu do të ndjeni, këto ndjesi do të keni. Përse i përket edhe imagjoj që është dhe ditë krishtlindjes nesër, nuk e di, fakti që nuk do keni ndoshta persona që doni ju afër vetes, fakti që nuk ju pranuan ose nuk ju dhanë një shans të dytë, fakti që nuk ju vlerësuan për atë çka jeni, ndoshta do ju bëj të ndjeni në mënyrë të tillë. Përsa i përket ditës së martë, bien maskat, e shikoni realitetin për atë çka është, jeni koshent për atë çka realisht jeni dhe për atë çka realisht të tjerët janë dhe këtu ndryshoni këndvështrim, objektiva dhe sa thuash prioritete në jetën tuaj. Pse? Sepse kuptoni se realiteti nuk është ai që ju mendonit se ishte, çdo gjë ka qenë një fasadë, një shtirje, një teatr dhe nga momenti që bien maskat kuptoni se si është realiteti i vërtet. Pra, dita e martë ju shfaq realitetin për atë çka realisht është. Është momenti ku bien maskat, përballeni me realitetin të vërtetën dhe kuptoni se çdo gjë ka qenë thjesht një fasadë dhe asgjë nuk ka qenë e vërtet nga ato çka keni besuar deri më sot. Qoftë me persona si u rrit kjo punë ose me situata që persona përsëri kanë krijuar. Dhe ku ju shoqëron kjo gjë dhe në ambientin e punës dhe në aspektin shoqëror, por edhe në atë personal. Pra, i ka të gjitha të përfshira së bashku, pra. Ta thosha kështu, pra përsa i përket ditës së martë kjo gjë, përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur normale, po të zhgënjesh kaq shumë sa të zhgënjeni ju, normale është të tërhiqeni në veten tuaj, të mos keni më besim tek askush, të doni të qëndroni vetëm për një farë kohe, do të jeni të ftohtë si akulli ditën e mërkur dhe as nuk doni të sa thuash të keni të bëni me të tjerët, po as nuk doni që të tjerët të rinë afër jush, do doni të qëndroni vetëm. Është çik pesimistike kjo javë me sa po shikoj. Është javë që i hapni syt më në fund e kuptoni se ku jeni me gjërat tuaja. Zhgënjeni, por edhe reflektoni, do thosha. Qoftë gjithmonë reflektimi në vetmi bëhet, ju nuk para jeni shenja që bini shumë poshtë, por që keni dhe ju ato momente tuaja dhe me sa duket deri ditën e mërkur, kështu ka për të qenë. Përsa i përket ditës së enjte, evitojeni, pra mundoni të zgjoheni, mundoni të qëndroni në këmbët tuaja përsëri, pra është ai momenti ku duhet të qëndroni përsëri në këmbët tuaja, doni apo s'doni. Pra 3 ditë keni kohë të vajtoni, ditën e 4 duhet të filloni të qëndroni përsëri në këmbët tuaja, të evitoni këtë lloj pesimizmi që ju vëri poshtë dhe të ju shkatërroi të gjitha festat, pra. Është ai momenti pra ku duhet të largoni, ose ta mbani larg vetes tuaj çdo gjë që ju ul poshtë, ju a merr energjinë dita e njëjtë. Dita e premte, ditën e premte vin mesazhe, vin mundësi,
edhe për komunikim, dhe për lajme të mira, dhe për të realizuar një udhëtim të largët, edhe për të ndryshuar atmosferë pra në jetën tuaj. Pra është ditë komunikimi, dita e premte për ju, me shumë mesazhe, me shumë njoftime, me shumë lajme që do të merrni, dhe gjithashtu është dhe ditë që mund të udhëtoni, pra mund të nisni një udhëtim, sido që të jetë vjen një ndryshim në jetën tuaj, dhe është vërtet i rëndësishëm pas asaj gjullurdie që do të kaloni deri ditën e njëjtë, pra sa të filloni të merrni veten avash avash. Dita e shtunë tani, dita e shtunë nuk ka rëndësi se sa vështirësi do të kaloni, sepse e kemi thënë për ju jeni fëmijët e Jupiterit, Jupiteri ngordh për ju, po mos të ngordhi për ju, s'ka për të ngordhur tjetër, që do të thotë nuk ju lë për një kohë shumë të gjatë të vajtoni, nuk ju lë të bini poshtë, nuk ju lë të prekni fundin. Ndaj edhe dita e shtunë është ditë ku filloni avash avash dhe merrni veten, do të vinë persona që do ju ngushëllojnë, do të vinë fati përsëri ju do dhe ju sjell momente që ju tregon se shikoj se jeni me fat edhe do vazhdojnë përpara bukur, kështu që po, është momenti që e merrni veten, domethënë, ditën e shtunë dhe ditën e diel, kuptoni se gjitha këto që ndodhen duhet të ndodhin në mënyrë që ju të aktivizoni atë çka quhet themi atë aktivizoj personalitetin tim më të lartë, ose njihem me veten time, lartësohem. Pra lartësoheni, vetdia juaj lartësohet. Dhe kuptoni se gjitha këto duhet të ndodhin për një qëllim më të lartë, që nuk është gjë tjetër veç se të lartësoheni, sikurse e thash, aktivizohet pra pikërisht kjo gjë, njiheni me veten tuaj, me potencialin tuaj, dhe kjo gjë ju pëlqen. Dhe edhe pse në fillim do e vuani gjithë situatë që do krijohet brenda kësaj jave, në fund do të ndjeni shumë krenar për veten tuaj. Përshëndetje shenjë Briciapi dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share, na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, ku bëni subscribe dhe aktivizoni zilën për çdo postim të mundshëm që bëhet aty. Ende nuk ka mbaruar muaji, ende jeni në kohë për të dëgjuar se çfarë sjell deri në fund të tij. Keni të tjera përshkrime aty, të tjera sa thuash postime që mund t'ju interesojnë dhe për vitin 2024, me një shije të parë. Kështu që pse jo, domethënë na ndiqni aty në YouTube dhe përfitoni pra nga postimet që ne hedhim her pas here. Gjithashtu nuk harroni që këto janë parashikime të përgjithshme, nuk janë personale, nuk ka pse ju mbetet qefi, nuk keni pse më drejtoni me atë moj që urej dhe nuk dua ta dëgjoj. Pra mos e merrni personale, se personale nuk është, dua të them, dhe vetë keni në dorë nëse doni diçka personale të detajuar. Mos hezitoni, mos shkruani tek linku që keni në bio, rezervoni takimin tuaj në privat dhe shumë e lumtur do të jem t'ju shërbej. Atëre, dita e hënë nis me reflektim. Do të thotë, nëse nuk ju pëlqen realiteti i cilin shikoni dita ditës, nuk është tjetër vetë reflektimi i asaj botës tuaj të brendshme. Pra, nuk po ju ecën puna, jeni ju vetë që nuk keni të kënaqur më me atë punë. Nuk ju pëlqen jeta që keni, jeni vetë ju ata që po e krijoni këtë lloj jete. Nuk ju pëlqen personi që keni në krah, mos harroni që vetë keni zgjedhur dhe vetë insistoni ta mbani jetën tuaj. Pra, çfarëdo lloj gjë që realiteti reflekton, nuk është tjetër vetë se bota juaj e brendshme, dhe për ta ndryshuar atë realitet, mjafton thjesht të ndryshoni veten tuaj. Këtë gjë do e kuptoni, ka për qenë e dhimbshme, ka për qenë një realitet ose një pranim që do i bëni vetes tuaj i dhimbshëm, por kjo është e vërteta, okay? Pra do përballeni me të vërtetat e vërteta ditën e hënë edhe ju. Përsa i përket ditës së martë, këtu nëse u lit puna me Luanin, këtë Dashin ose Shigjetarin, shenja flake këto, o ju shtyn shumë për të pasur një realizim të madh, ose ju shtyn që të keni, si ta thuash, të ndërmerrni një objektiv ose një iniciativë të rëndësishme, ose pastaj nëse keni ascendent në këto shenja, atëherë dihet re se do bëni çmos që të realizoni ose të çoni drejt të realizimit një objektivin tuaj shumë të madh. Pra i bie do keni një goxha sukses ditën e martë për çfarëdo lloj gjëri që do të ndërmerrni si aktivitet, le ta themi, ose iniciativë. Përsa i përket ditës së mërkurë, ok, shumë mirë, me shijojeni prezencën e personit që keni në krah, nëse se një pjesë e juaja ishin ndarë për një farë kohe, duket se ribashkoheni, kështu që kjo është një ditë ku integroheni përsëri në shoqëri, në shoqërinë e një personi ose individi shumë të veçantë në jetën tuaj, ose në një, sa thuash, ambient të ripune, ose
një grup të rinj njerëzish në vija të përgjithshme, domethënë që do ju ndihmojnë shumë në realizimet tuaja prej këtej e në vazhdim. Pra ditë e tillë është dita e mërkur. Dita e enjte, ditën e enjte arrini më në fund të ekuilibroni atë çka doni me atë çka realisht është në jetën tuaj, pra rrihet një farë unisoni, një farë bashkëpunimi, pikë së pari me veten tuaj, ju thash se çfarë ndodh ditën e hënë, jeni totalisht të çorientuar për atë çka shikoni si realitet dhe ju thash që nuk është gjë tjetër veçse reflektimi i asaj çka ndodh brenda vetes tuaj. Ditën e çfarë ditë tham tani? Ditën e enjte pra rrihet pikërisht ajo lloj bashkëpunimi me veten tuaj, kuptoni se ku çalojnë gjërat, bëni ato përshtatjet e nevojshme dhe më në fund arrin të bëni diferencën në jetën tuaj, të kaloni matan, si themi, domethënë të kalon të ishni qafe këto lloj problemesh, të shikoni problemin për atë çka është dhe të gjeni zgjidhje më në fund. Pra arrini ekuilibrin dhe qartësinë dhe qetësinë brenda vetes tuaj. Për sa i përket ditës së premte, mirëpritini dhuratat e Venerës, të Venusit, të afërditës si doni quajeni e njëjta gjë është, domethënë këtu mund të prisni oferta shumë të rëndësishme në karrierë, që si qëllim kanë t'ju shtojnë të ardhurat. Këtu shumë mirë mund t'ju vijë një propozim edhe në aspektin sentimental, domethënë një person vjen edhe ju shpreh simpatinë që ka kundrejt jush, ose mund të merrni propozimin e ai të bashkëtojmë ose ai ta çojmë tutje këtë marrëdhënie. Pra, sidoqë të jetë dhuratat e Venerës to janë jeta sentimentale dhe aspekti domethënë i financave. Kështu që në të dyja këto fitoni dhe përfitoni ditën e hënë, martë, mërkurë, enjte e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, po, shumë mirë keni për të ndjerë ditën e shtunë, të fuqizuar, të fortë, se do ja dilni dhe po ja dilni, kështu që shumë sukses sjell dita e shtunë tek ju, është më tepër diçka që vjen së brendshmi, se sa thuash, diçka konkrete, por që e rëndësishme duke parë se si e nisni ditën e hën apo jo. Kështu që po, shumë të fortë jeni ditën e shtunë, shumë gjëra mund të organizoni përsa i përket të ardhmes tuaj, asgjë nuk ju ndal dhe përdorini për gjëra që përdorini pra energjinë e ditës së shtunë për gjëra të rëndësishme çfarë doni të arrini. Dhe përsa i përket ditës së diel, mos e bëni me atë kthimin pas në kohë, mos e sabotoni përsëri veten tuaj, keni arritur shumë larg deri më tani, qëndrojini, më shohini këtij ndryshimi që keni bërë, lëreni frikën larg, të qëndroj larg. Nuk keni pse i bëni gjithmonë ato ulit e ngritjet siç e keni zakon. Këtu tani duhet të qëndroni stabël në mendimet edhe qëllimet edhe çfarëdo vendimi që merrni, lëreni fajin, faji është diçka tjetër. Çfarëdo gjë që keni bërë i përket së kaluarës dhe mos e sabotoni veten tuaj më me ndjesi të tilla, nuk i bëni vetes mirë. Mos harroni se ku do arrini deri ditën e shtunë, mos e prishni këtë gjë më pas ditën e diel. Përshëndetje shenje ujori dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Sigurisht like, follow, share, sigurisht na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, bëni subscribe, aktivizoni zilen. Pse jori e doni dhe persona të tjerë nëse keni këtë mundësi, na ndihmoni dhe ju falenderojmë. Nuk harroni që parashikimet këtu janë të përgjithshme, ju lutem, dhe nëse nuk e gjeni veten, nuk ka asnjë lloj problemi, mos e merrni personale, nuk keni pse më ktheni dhe mua sikur kam fajin unë apo nuk e di se çfarë mund të kalojë në mendjen tuaj, sidoqë që të jetë, janë të përgjithshme parashikimet këtu. Për parashikime personale keni vetë në dorë, domethënë shkoni dhe sa thuash drejtojuni linkut që keni në bio, mos shkruani aty, rezervoni takimin tuaj në privat, okay? Atëre, po, të shohim se çfarë sjell e hëna për ju. E hëna më në fund sjell një farë ndjesie stabiliteti, harmonie, do të ndjeni se çdo gjë po shkon mirë, do të jeni të kënaqur me jetën tuaj dhe përsa i përket karrierës, me ato bashkëpunime që mund të keni arritur, me ato oferta apo propozime që ju janë bërë, me statusin aktual që keni dhe me jetën tuaj personale që me sa duket pavarësisht trazirave që keni pas viteve të fundit, duket se po arrini të krijoni stabilitetin dhe fundja jeni të gatshëm ditën e hënë të shkoni thjesht me rrjedhën e ngjarjeve. Do me thënë, nuk do të pozicionoheni aktivisht në asnjë lloj situate që mund të dali ditën e hënë, do doni thjesht gjërat i merrni kështu qetësisht dhe butësisht, okay? Por që po, do të ndjeni të plot me jetën tuaj dhe me çka do gjë që keni arritur dhe do të ndjeni se keni realizuar dhe keni arritur të keni atë stabilitet që kaq gjatë jeni munduar ta keni në jetën tuaj. Për sa i përket pra ditës së
Mart, edhe më shumë jeni të vetëdijshëm për arritjet tuaja, edhe më shumë po kujtoni dhe po rikujtoni se sa të aftë jeni dhe nuk e harroni më këtë gjë gjallë në botë. Kujtoni gjithashtu dhimbjet që keni kaluar, disfatat që keni pasur derisa të arrini këtu, por sido që të jetë është momenti i zgjimit, është momenti që e dini se kush jeni, është momenti që e dini se sa meritoni dhe është momenti që ndjeni të plotësuar në veten tuaj për faktin se ja keni dalë. Pra, dhe nëse ka mbetur qoftë edhe një gjë e vogël që akoma nuk ose ju mban me sy lidhur ose nuk e keni parë akoma me atë syrin objektiv që duhet ta shikoni, atëherë po e pësoni atë zgjimin ditën e martë dhe shikoni gjërat realisht për atë çka janë. Pra zgjoheni nga ëndrat dhe jeni të kënaqur me realitetin që shikoni. Dita e mërkurë tani, ditën e mërkurë jeni përsëri të gatshëm për veprim. Do me thënë, doni të krijoni diçka të re, doni të drejtoni një sipërmarrje, të nisni një biznes, të realizoni një ëndër, një objektivin tuaj, një çfarëdo gjë qoftë, sigurisht që ka sfida kjo punë me vete, por edhe Jupiteri ju do mos harroni që është në shenjën e Demit, mbase nuk është pozicioni më i favorshëm për ju, por që sido që t'jetë sjell stabilitet, arrit të sjell një farë stabiliteti. Do kurajo kjo nisma e re, këto iniciativa duan atë kurajun e vet, po ka edhe vështirësi ose s'ta thuash ka ato rreziqet e veta, por që jeni të mbrojtur ndaj rreziqeve, jeni në prag të një fillimi të ri pra ditën e mërkurë dhe mund të jetë çfarëdo gjë që po që ju sjell sukses nëse e bëni në mënyrë të matur ose jeni hapat në mënyra të matura. Atëherë ditën e enjte, ja ku jeni në ndikimin e Plutonit, avash dhe dale ku jeni, do vi përsëri në shenjën tuaj aty nga fundi i janarit dhe do qëndroj në atë pozicion aty deri nga 1 shtatori, pastaj përsëri do kthehet në Briciap dhe aty nga mezi i nëntorit kthehet direkt në shenjën tuaj dhe vazhdon aty për 20 e ca vite të ardhshme. Kështu që 20 vite të ardhshme le të themi. Ndaj edhe kujtoni se çfarë transformimi solli Plutoni në jetën tuaj aty nga Marsi e deri në qershor të 2023-shit. Me ato do punoni përsëri, ato ndjesi do keni përsëri ditën e enjte, pra edhe dita e enjte ju kthen në ato momente të këtyre muajve që u thash, dhe ndjeni se transformimi është pjesë e jetës tuaj dhe se osa gjëra keni akoma për të parë, osa gjëra keni akoma për të përjetuar. Pra shumë të thella do të jenë ndjesitë ditën e enjte në jetën tuaj dhe çfarëdo gjë që vjen si ndryshim, sa ato që nuk do ju pëlqej, besomuni ka për të shoqëruar shumë gjatë prej këtej e në vazhdim. Dhe mund të ketë të bëjë me çfarëdo gjë të mundur të jetës tuaj. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte kujdes mashtrimet, kujdes tundimet dhe kujdes mashtrimet. Çfarëdo oferte, propozimi, personi, situate, çfarëdo gjë që të vi të paraqitet e bukur në jetën tuaj apo nuk e di se çfarë ditën e premte, ju lutem është mashtrim, është gënjeshtër, është një mundësi për t'ju rëzuar nga pozicioni ku ndodheni aktualisht, ndaj edhe mos u mashtroni, ju lutem shumë. Kurejte, premte, po të shtunën tani, çfarë do themi tani? E vetmja gjë që ju limiton, e vetmja gjë që nuk ju lë të realizoheni është frika juaj. Ndaj edhe mundoni që të mos ndjeni frikë. Pra, keni arritur lart, akoma po arrini lart, akoma po transformoheni, akoma po ndryshoni, akoma po vijnë ndryshime në jetën tuaj që kanë si qëllim t'ju lartësojnë edhe më shumë, por e vetmja që do mund t'ju mbante pas dhe të mos u lejonte të realizohej kaq bukur është vetëm frika juaj. Lëreni frikën tuaj të largohet, të shkojë, mos qëndroni pre frikës tuaj, është e vetmja që ju pengon të arrini lart. Dhe përsa i përket të dielës, ka po të njëjtat tipare që kishte edhe dita, nuk më kujtohet e javës që tash ka aksion, ka veprim, pra dita e dielës, sa thua është si të thuash çfarë bën, asgjëson frikën, pasigurinë, do me thënë është pikërisht ajo flaka, ajo shkëndija që duhet për të vazhduar përpara. Pra, është momenti për të manifestuar, të rishni në jetën tuaj gjithçka kërkoni të keni prej këtej në vazhdim. Është ndikimi vet Marsit, aktualisht ndodhet në shenjën e Shigjetarit, për ju është banesa e 11, do me thënë, do shikoni që shumë persona të rëndësishëm do vinë në jetën tuaj, shumë persona do duan të ndihmojnë
të realizojni, po edhe ju me sa duket më të vendosur do të jeni për të çuar përpara dëshirat dhe ëndrat tuaja, ndaj edhe po flas për manifestim. Gjë që do e keni të mundur të arrini. Përshëndetje shenjë peshqve dhe mirë se vini para shikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Like, follow, share, dijen tashmë. Nuk harroni të na ndiqni në kanalin tonë YouTube, ende nuk ka mbaruar muaj, mbyllet bukur, goxha bukur, në spektakolare do thosha. Ndaj edhe dëgjoni se çfarë ka rezervuar deri nga fundi për shenjën tuaj, dëgjoni parashikimet e shenjave më të favorizuara për 2024, zbuloni nëse jeni brenda tyre, plus gjëra të tjera që keni aty, domethënë e gjeni veten në shumë mënyra të ndryshme në kanalin tonë në YouTube, plus i keni parashikimet në mënyrë të analitike pra. Nuk harroni të bëni subscribe aty, aktivizoni zilen dhe pse jo, nëse keni dhe persona të cilët mund t'ua sugjeroni si kanal, pse jo të mos e bëni dhe këtë gjë. Për sa i përket parashikimeve këtuar, nuk harroni që janë totalisht të përgjithshme, as pak personale, nuk keni pse më mbani inat në qoftë se nuk e gjeni veten, s'ka problem. Çështje energjish janë këto dhe mos harroni që vetë keni në dorë. Nëse doni diçka më personale, më specifike, atëherë më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Kështu që e hëna, të hënën do të ndjeni shumë të largët nga të gjithë. Nuk e di, nuk do doni të merrni pjesë në asnjë lloj aktiviteti, nuk doni të merrni pjesë në biseda me persona të caktuar, doni të mbylleni në botën tuaj. Sa më larg personave të qëndroni ditën e hënë të situatave që nuk ju pëlqejnë, aq më mirë do të jetë. Plus do të ndjeni filloj ftohtësie, largësie dhe dëshire për ta bërë këtë gjë, dhe them se në momentin aktual ku ndodheni, ku e shikoj që shumë të ngarkuar jeni, sidomos psikologjikisht dhe emotivisht, kjo do të ishte gjëja më e mirë që do mund të bëni për të evituar ndoshta edhe situata më të këqija. Përsa i përket ditës së martë, me të vërtetë do të jeni në mënyrë të tillë sikurse ju thash ditën e hënë që s'do doni të keni të bëni me asnjë asgjë të mbyllur në veten tuaj dhe të tillë pra, por ditën e martë do të jeni komplet ndryshe, do të kuptoni se jeta akoma ka kuptim, do të zbuloni, nuk e di se çfarë do ju ndodhi, por është një zgjim i brendshëm, i papërsëritshëm për pjesën më të madhe prej jush, dhe është pikërisht ky lloj zgjimi ai i cili ju bën të kuptoni se jeni gjallë, ja vlen të jetohet, ja vlen të shkohet shumë hapa më tej dhe e bëni, arrini ta bëni këtë lloj diference në jetën tuaj prej këtej në vazhdim ku shkoni, lini pas errësirën dhe drejtoni drejt dritës pra. Dita edhe plusi dita e martë sjell dhe shumë zgjidhje për problemet që keni dhe ju vinë në formë shkëndijash, do me thënë tipi desh kështu që dali babam papritur, por që po shumë e rëndësishme është dita e martë për çështje të tilla. Përsa i përket ditës së mërkurë, shikoj që jeni shumë do të jeni 50-50 këtë javë. Përsa i përket ditës së mërkurë, do të ndjeni se pavarësisht se u munduat shumë që diçka ta bënte të funksiononte, sado që u munduat të bindit një person të ktheshit përsëri bashkë, sado që u munduat të kishit një mundësi të dytë diku për diçka, nuk ja dole dot. Do me thënë ditën e mërkurë do të ndjeni të coptuar, copa, të parealizuar, në humbje e gjëra të tilla, do me thënë. Përsa i përket ditës së enjte, nëse e keni pas ju fajin për këto situata të krijuara, sigurisht do ta ndjeni atë ose ta keni atë ndjenjën e pendesës, të fajt, që të them tani, mirë t'ju gjej? Jo, nuk e them dot, sepse kemi të drejtën se cili të gabojmë dhe të pësojmë nga gabimet tona dhe ju me sa duket keni për ta paguar shumë shtrenjtë gabimin që keni bërë dhe kjo gjë pra fillon që ditën e mërkurë dhe preket nga dita e enjte, pra do të ndjeni në mënyrë të tillë. Përsa i përket ditës së premte, bien maska, pranoni të vërtetën për atë çka është, përballeni me fajin tuaj dhe tek personat e tjerë, do me thënë pranoni se faji është i juaj, pranoni se keni gabuar rënd, dhe nëse nuk jeni ju ata të cilët jeni iniciatorët e kësaj gjëje, por jeni viktimat, atëherë bien maskat, përballeni me të vërtetën dhe ndryshoni mendime për ato çka keni besuar deri më sot. Pra kuptoni shumë mirë se sa të mashtruar keni qenë. E hënë e martë mërkurë e enjte premte, përsa i përket të shtunës, ditën e shtunë ja ku jeni, pra shikoni të vërtetën thash për atë çka realisht është. Ju që keni gabuar e pranoni që jeni ju dhe dele vërteta në pa, dhe për ju që keni qenë viktimat e situatave, atëherë le të themi që e vërteta del në pa edhe më në fund nuk fshiheni më as ju pas gishtit tuaj dhe as të tjerë pas gishtit të tyre. Me thënë, çdo gjë del e qartë tashmë.
Për sa i përket ditës së diel jeni vetë juve peshqit, ndryshojnë ndjesinë, ndryshojnë perceptime, vjen një tjetër rrym ngjarjesh në jetën tuaj, ndryshon rrjedha e jetës tuaj në vija të përgjithshme dhe këtë e bëni ose me një peshk tjetër, ose me një gafore tjetër, ose me një akrep tjetër, ose pastaj nëse keni ascendent në këto shenja, ky ndryshim ka përqenë edhe më intensiv dhe më i fortë dhe më i pa kthyeshëm. Por sido që tjetë kuptoni se e kaluara është e kaluar, gjithçka që është e vjetër largohet, shplaheni, pra shërojeni, se uji këtë veti ka, të shëroj, okay? Dhe të shplaj çfarëdo gjë që duhet të shplahet, të pastrohet e me radhë. Kjo është ajo çka arrihet, domethënë si përfundim brenda kësaj jave. Pra do kaloni në transformime, në ndryshime, në vetdije të plotë të lartësuar deri të martën, e mërkura, e enjtja, e premtja. Ju që keni gabuar përballin me tuaj, ju që keni qenë viktima, kuptoni se sa jeni manipuluar, e vërteta del në pa 100% ditën e shtunë dhe ditën e diel, kuptoni se jeta juaj po ndryshon 100% dhe se nuk ka më kthim pas se uji, sido që tjetë çfarë e merr në rrjedhën e vet dhe e kuptoni shumë se çfarë ndryshimesh i bën. Kështu që po vjen një epokë e re në jetën tuaj dhe nuk ka më kthim pas, pra nuk kthehet më pas.